Në nisje të këti sezoni të ri dhe jo vetëm politik, po në kuadrë të punës të digastereve për kace, ftesa që ne kemi bërë ministrave të kabinetit qeveritar dhe të përvijohet edhe në ditët e ardhshme. Naturisht në kuadrë të pritshmërive të këti vitit të rëndësishëm, i cili përkon me 100 vjetorin e pavarësis, me një përgjigje me shpresë pozitive për marrën e statusit vendit kandidate, me pregatitje naturisht deri në qershor 2013-s për zgjedhjet e ardhshme. Në këtë kuadër sonte në mbrëmje kam të ftuar siç ua kam bërë me dijen kryet herës ministrin tonë të mbrojtjes zotin Arben Imami. Mirëmbrëma zotë Imami. Mirëmbrëma. Faleminderit që pranuat ftesën. Faleminderit ju. Në nisje të një sezoni të ri, naturisht në radhë parë për ministrin e mbrojtjes, një sezon që keni nisur me një vizitë ogërmir le të themi të zëvendës ndihmës sekretarit amerikan të shtetit. Është e vërtetë që këto 3 ditë rresht kemi pasur, do të thonë, të shtunën, nga diela ishte pushim, të hënë të martë kemi pasur 3 ngjarje të rëndësishme, që në një mënyrë përmbyllin disa faza dhe hapin faza të reja të punës sonë. Sot hapim kursin e lartë të sigurisë me pjesëmarrje nga vendi dhe nga ushtri qoftë NATO-s, po ashtu edhe nga ushtri të vendeve partnere të NATO, si Gjeorgjia, Kosova, e kështu me radhë. Pra po konsolidojmë një kusht nivellit lartë siguris, i cili tregon që kapacitetet e vërteta të dijes, të njohurive, që disponojnë forcat tona të armatosura, dhe që mund të shërbejnë jo vetëm forcave tona të armatosura, por edhe me gjërë në rajon. Dje, patëm në mbylljen e stërvitjes BISA 2012, në fakt ne filluam stërvitjet që ishin lënë dhe që me të vërtet ka qenë shumë e vështirë për të rinisur në 2010-ën, dhe në 2010-ën përgjithsisht ushtarët tanë vepronin dhe stërviteshin në deri në nivelin e togës në 2010-ën, bashkë me shefin e shtabit, vendosëm që të ecim përpara, sepse nuk ka kohë në qofë se duham që ushtria jonë të standartizohet, në qofë se duham që ushtria jonë të integrohet me të vërtet në NATO dhe të mos mbetet në nivelin e fjalëve. Dhe filluam me kompaksimin e kompanive, kurse dhe procesin, nisëm procesin për certifikimin e tyre, gjatë dy javëve të fundit në poligonin e Bizës, kemi kompaksuar, pra kemi sillë së bashku, atë që do tjetë edhe forca e deklaruar, po themi, në të ardhmen për NATO, që është një grup batalion, që do përfshi një batalion këmësorie dhe shumë njësit të tjera që vinë nga forca tjera, si që është shëndetësia, si që është trupat, si që janë trupat komando, logistika, ndërlidhja, kështu me radhë. Dhe ajo që është më rëndësishme gjithashtu, për të përmendur sot, është që disa nga këto njësi, 5 prej këtyre njësive, me komisionet tona të vlerësimit, kemi edhe një hap tjetër për të bërë, por komisionet tona me mbështetjen e forcave të armatosura dhe shtabit të Ministrisë Mbrojtjes Republikës Italisë, në prani të një ekipi ekspertësh të NATO-s, kemi bërë vlerësimin si pas sistemit të përbashkët të NATO-s. Të standardizuar. Pra, ne vlerësuam që ato mund të standardizohen. Dhe vitin tjetër, do të vi ekipi NATO-s që do të bëj vlerësimin. Kështu që vitin tjetër, ky grup forcash, thejvit pak në këto 5 njësit këti grup batalioni, sepse grup batalioni do të disa vite për të ngrirë në këmë, i do tjenë të standardizuara dhe të vlerësuara si pas një kriteri standard NATO-s. Pra vendosë sistemi. Pra, po vendosët sistemi. E kemi thënë disa herë këto. Sistemi është rëndësishëm. Jemi futur NATO në 2009-ën. Por standardizimi dhe integrimi është proces që po ecën jashtëzakonisht mirë. Dhe mandej patëm një vizit bashkë me zotin Rikert në Mjekës, në uzinën e lëndëve plasë, atje ku ne bëjmë pjesën kryesore të demontimit industrial, është me të vërtet është një punë e jashtëzakonshme, është një siguri maksimale, i gjithë vendi kanë ndryshuar, ndihet puna, ndihet teknologjia e re, por ajo që është më rëndësishme është që edhe këtu po shkohet drejt, domethënë, po futem tani në vitin e fundit të pra brenda 6 muajve të parë të 2013-s është futemi tani në shtator, futemi realisht, po themi sezonin e ri vitin e fundit që do të mbyllë. Është kapshëm ky afat? Si absolutisht po. Të treja këto gjëra që thash kanë qenë të pabesueshme. Ka qenë pabesueshme për mua
por për gjithë ne që brenda 2 vjetësh mund të arrinim, por fal vullnetit, sakrificës, këmbgulljes të forcave tona të anëtarëve nga të parë, po kështu edhe të gjithë aktorëve të përfshirë në këtë gjë, ne arritëm në këtë stërvitje të kompaksuemi numër kaq të madh, ashtu sikurse para 4 vjetësh, 5 vjetësh ishte e pabesueshme se Shqipëria oficerët e cilës trajnoheshin jashtë, mund të trajnohej oficer, jo vetëm të saj, por edhe të forcave tjera të armatosura të rajonit, dhe po kështu, është me të vërtet e pamendueshme, dhe kam hasur në rezistencë, kam hasur në mosbesim, më pak ta, që mund të mësojtë rezistencë dhe mosbesim që të imanë. Që në vitin 2009, kur vendosëm të hymë procesit demontimit me këto piksionime, kam hasur në shumë, jo mosbesim, mosbesim në vetën tonë njërë, si forcat armatosë. Se mund të realizohet procesit diçka të tillë. Në ethinat të miqve dhe partnerve tanë, mos ponzitohemi, mos po, apo menagjojmë në një balans të mirë, sigurin me efektivitetin. Fakti është që ne i arritëm, po i arrim, dhe do t'i arrim të gjitha objektivat tona të këti mandati, 4 vjeçar, për standardizimin, integrimin e forcëve tona të armatosura në NATO. Në të rrishë keni dhe një strategji të rëndësishme, për cilën ne sa herë kemi folur në të studio, sa herë kemi folur... Në proces. Është në proces, ka dhe një plan. Procesi po ecën një jashtë zakonisht mirë, brënda këti vidi do të realizohet, bëhet për herë të parë, derim tani, ekipi vlerësues dhe monitorues dhe këshillues që ka ardhën nga departamenti i mbrojtjes është plotësisht i kënaqur me procesin. Shpresojmë që ky proces na japi edhe një produkt shumë të mirë. Ashtu si kurse në konferencën që kemi, ne bëjmë një konferencë vetë, tebi drejta, Ministri e Mbrojtjes është vetëmja ministri që monitorohet jo nga brënda po nga jashtë. Nga brënda po e po, sigurisht. Për arsye që lidhen me antarësimin e NATO? Për arsye se është një forcë dhe një ministri që është e një aliancë caktuar. Dhe në këtë plan ton të standartizimit dhe të integrimit, ne dhe për çdo vit me komandën për katëset NATO-s, kemi një konferencë dhe kemi pas të telekonferenca mujore që ndjekim... Kur raportoni të monitoruar për ecurinë... Sigurisht, sigurisht. Dhe rezultatet e kësoj konference ishin shumë të mira dhe janë një inkurajim që mund të ecim me ritmin e parashikuar dhe me ritmin e duhur. Me gjitha të që nuk mjafton për të bindur opozitën, është pralemuar që në fund të gushtit që me nisin e shtatorit do të kërkohet nga Zoti Imami një transparencë plotë punës e këtij digasteri. Çfarë do të ndodhë me kontrollet, Zoti Imami? E gjithë puna e ministrisë është transparente, këto janë gjëra të dukshme. Për çfarë do tjetër që të ketë, për çfarë do lloj kontrolli, kam thënë edhe herë tjetër. Ministria zbaton ligjin, çështja e kontrollit dhe mënyrës kontrollit nuk e vendos ministria, vendos parlamenti. Por ta themi edhe këtë gjë. Nuk ishte më shumë një sulm ndaj ministrisë, se një sulm personal. Ka një mungesë kulture në këtë vend që mund të bësh atë që quhet vrasje personalitetit. Vrasje personalitetit edhe nuk e paguan fare. Pra ju mendoni që është në një vend të civilizuar, është zgjedhja juaj se sa e punështuesit. Në një vend të civilizuar kjo nuk mund të ndodhë. Nuk mund ndodhë. Dhe nuk mund ndodhë, për më tepër, në një vend të civilizuar nuk mund ndodhë që për shkak të personit të dëmtohet institucioni. Është bërë përpjekje për ta dëmtuar institucionin, kjo është e dukshme. Nuk mund të them që gjithçka shkon shkëlqyeshëm. Ne kemi shumë gjëra të trashëguara, kemi probleme, ne po të mos kishim këto probleme, s'do kishim nevojë të kishim ministri tek e fundit. Ministria, ministrit, gjitha strukturat janë për të zgjidhur problematika, u kupton? Por jo të asaj natyre që u pretendua dhe mbas shumë javësh botimesh shkresash që unë në shkruaj... Janë bëtuar dhe artikuj të cilat mëtojnë gjithmonë të njëtin pretendim të opozitës për përgjimet e saj, për mënyrën e emrimit të letemi të figurave kryesore në një hierarkinë e forcave të armatosura, duke mësë respektuar gradat... Figurat kryesore... Pase nuk është dita sot për këtë gjë, për figurat kryesore dekretuar nga presidenti, kështu gjë... Por ju kjo është një histori e mbyllur, Zotë Imami. Kur opozita deklaron që do të nisim shtatorin me Zotë Imami, ju shqetson kjo gjë? Nuk më shqetson, pëse do më shqetsoj? Unë, e kam thënë gjithmonë, kontrolli parlamentar, dëgjoj,
Kontrolli parlamentar nuk është një gjë për të mos u konsideruar. Kontrolli parlamentar është një nga instrumentat kryesore të llogaridhënies në një shtet demokratik. E kam bindje këtë gjë. Nuk kam bërë asgjë në jetën time për cilën nuk do të kisha guxim të jepja llogari. Kështu që por banalizimi nuk i vlen as parlamentit, nuk i vlen as ekzekutivit. Shpresoj që të gjejmë procedurën e dur, e kam thënë edhe kryetarit të grupit parlamentar, në parlament e kam thënë qartë, dhe me procedurën e dur, çdo lloj kontrolli është i mundur. I lexoni artikujt e antarëve të komisionit parlamentar të shtetit sigurisë lidhur me një seri pretendime që ata kanë për aktivitet jo, që edhe institucionet që varen ndaj jush kanë. Të drejtën nuk i lexoj. Mos gënjej as publikun, nuk i lexoj sepse fakt kam lexuar 2-3 para dhe kam kuptuar që vazhdojnë pat të njëjtën gjë, bën një përmbledhje të shkurtër shtypi. Keni dhënë një shpjegim pse këtë ishin instrimet tuaj, zoti Imami? A, këtu, në fakt, këtu duhet investigoni ju, jo unë. Në fakt, ta erdhën pikërisht në qershor, gjitha këto. Së nuk e di pse. Zoti Imami, duke ju uruar naturisht një punë të mbarë në krye digasterit të Ministrisë së Mbrojtjes në këtë vit, vitin që kërkon dhe me 100 vjetorin e pavarësisë dhe merr simbolik çdo lloj gjëje, ja? Merr një peshë tjetër të rëndësishme. Ju paraqitet dhe objektivat kryesorë që keni në këtë kuadër, unë do doja të zhvendoseshim nga lëmi i angazhimit tuaj institucional në atë politik. Do të flasim pak edhe për politikën e ditës. Zoti Imami, jam pritshmërit larta se vjet për të marrë statusin e vendit kandidat, edhe në këtë gjeopolitik rajonale do t'i duaj shumë Shqipërisë. Si jeni shpresat? Çfarë do të stikti në këtë rast? Ky është një vendim që do ta marrë dikush tjetër. Ne duhet të bëjmë atë që duhet për të arritur këtë qëllim tonin, të bindur se ajo që na kërkohet nuk na është thjesht kërkuar, e kërkojmë së bashku. Kur flasim për çështjen e imunitetit që duket si një nga çështjet themelore, të cilat nga e cilat do të influencoj, do të ndikoj për vlerësimin e Shqipërisë, nuk flasim që e kemi këtë kusht, nuk kemi të një mendje, nuk kemi dakord, po janë disa atje në Europë, në Bruxelles, që në kanë vënë këtë kusht. Jo, ne jemi të bindur dhe kemi një fushat gati 10 vjeçare tashmë, që imunitetet në Shqipëri do të duhet të kufizohen duke ecur në mënyrë paralele, proporcionale, por progresive, me rritjen e gjithat garancive për një sistem gjyqësor edhe për një proces gjyqësor të rregullt, ku respekt në një vend ku respektohet liria e fjalës, liria e opinionit, liria e shprehjes, liria e besimit fetar. A më kupton? Sepse imunitetet janë një institucion që kanë lindur në këto kushte të mungesës së këtyre lirive. Si një garanci. Si një garanci. Jetojmë një vend demokratik. Madje për jetës vërtetës, nga një herë, ne edhe e keq përdorim fjallën. Jo vetëm e përdorim. E përdorim edhe pa... Pjesë lirisë shprejes, për atë luftuat besoj dhe në vitet 90, zoti Imami. Të gjithë kemi luftuar për atë, por problemi është që në momentin që vjen liria, rritet shumë përgjegjësia personale. Të zgjedhësh të mirën ose të keqen, të zgjedhësh të vërtetën apo të gënjesh, të zgjedhësh interesat e vogla partikulariste personale apo zgjedhësh një interes i cili është më komunitar. Kështu që por ky sistem demokratik nuk është gjithaq garantist për opozitën e cila këtë çështje të imunitetit, çfarë është kapsuar, çfarë kapsuar? Kërkon ta bashkangjisë me ndryshime kushtetuese. Çfarë kapsuar opozita që nuk është e garantuar? Këto dy çështje mande të cilat nuk lidhen. Çështja e imunitetit është një çështje e trajtuar, e shqyrtuar, e propozuar, e rrahur si mendim, e konsultuar gjithësisht me publikun dhe e bashkë vendosur në planin ton të veprimit me bashkimin europian. Ka propozime për cilat unë personalisht, për aq sa i kam parë, nuk kam pasur mundësi të thellojmë se nuk është çështja ime. Në fakt Këshilli i Legjislacionit do të mbledhet premtën për të dëgjuar dhe kuptuar. Mos diskutojmë për përmbajtjen e tyre. Megjithëse për disa prej tyre Partia Demokratike e ka shfaqur mendimin, e ka mbajtur qëndrimin e saj, megjithëse është një çështje e tjetër, është një çështje e dytë, është një çështje e shkëputur. Nuk
është një çështje e shkëputur. Në qoftë se, dhe këtu jemi në një moment pak problematik, qëndrimet e PS-s dhe të kryetarit saj janë ambigue. Megjithëse ka thënë që, sepse ne kemi një draft cilin ne kemi miratuar së bashku. Kemi arritur edhe konsensusi. Ne kemi thjesht vetëm për të votuar atë draft. Që megjithëse ka thënë që votën pro e kemi, thotë opozita. Votën pro. Por votën pro akoma nuk është e qartë. Do të kemi një vot pro të kushtëzuar apo të pakushtëzuar. Do të ketë një vot pro për amendamentin i cili është i gatshëm dhe ka kaluar edhe në fazat e shqyrtimit parlamentar, apo do të kondicionohet votimi me shqyrtimin e amendamenteve që ka sjell Partia Socialiste, e cila është krejtësisht në drejtë saj të sjellë çfarë do lloj propozimi për amendament kushtetues. Në fakt në kushtet me cilët le të themi ndryshimet kushtetuese 2008-s për herë të parë po jetësohen, po provohen që nga zgjidhja e presidentit Nishani dhe me një rikonfigurim të krerëve të institucioneve të pavarura që japin perceptimin tek opozita për mënyrën si është ndërtuar kushtetuta që do të vendosen vetëm nga një forcë politike. I jep të drejtën kjo një opozite të kërkojë më shumë garancime të sistem? Së pari, ne duhet të themi që ky sistem nuk është ngritur në mënyrë të njëanshme. Ky është një sistem që e kemi ngritur së bashku me Partinë Socialiste. Është votuar së bashku. Po për cilën ka bërë një me akulpa kjo forcë politike? Me akulpa. Nuk mund të ankohesh për një sistem që e ke ngritur vetë së pari, bëjmë parimisht dakord. Nuk është një sistem i cili është antidemokratik, apo që shkon kundër parimeve të përgjithshme të konstitucionalitetit. Është një sistem i cili ka si motra, apo si kushtetutat të tjera, apo si sistem si vëllëzër të tjera. Atëherë, është një çështje për të diskutuar. Është një çështje për të diskutuar. Por, ne kemi opinionin tonë, Partia Socialiste ka opinionin e saj. Çështja e imuniteteve, nuk kemi opinionet të ndara. Ne kemi shkuar për konsensus dhe kemi zbritur nga një standard që mendonte Partia Socialiste se është shumë i lartë, kemi zbritur në një standard më të ulët të imunitetit. Për hir të kompromisit, sepse kompromisi nga njerë është më i vlefshëm se çdo gjë tjetër. Dhe i shërben vendit, dhe ne këtu jemi për shërbyer, më tepër se sa qoftë edhe një bindje e një partie caktuar. Kështu që, këto dy çështje janë dy çështje të ndara, nuk janë dy çështje të bashkangjitura. Çështja e imunitetit është trajtuar, në kontekstin aktual konstitucional. Dhe konsensusi për të është dhënë brenda këtij kuadri kushtetues. Ju shpresoni në një vot pro gjithsesi të opozitës pavarësisht çfarë do të bëjë Partia Demokratike? Unë nuk mund të bëj parashikime, unë nuk jam përpiqem të shpëtoj parashikimeve të kësaj natyre. Si do të veprojë opozita? Kosto gjithsesi do të ishte e lartë. Kosto do të jetë e lartë. Fakti dhe me thënë drejtën, por le ta shqyrtojmë. Si shqyrtojmë ne gjithmonë? Ne shqyrtojmë nëpërmjet analogjive. Ne kemi, qofse do të nisemi me 2 vjet, e më shumë se 2 vjet, të qëndrimeve politike obstruksioniste të Partisë Socialiste, do të themi që jo, nuk do të shkojmë drejt një votimi konsensual për imunitetin. Por, ka element, duhet të themi këtë, votimi i disa ligjeve, por ende jo të gjithë ligjeve me 35-at, në veçanti kodi elektoral, reforma elektorale, që ne japim shpresë se ne mund të shkojmë drejt këtij votimi. Pra, jemi në pra po themi që është situata ambigue. Tradita e kësaj partie që kur ka ardhur në kryesi kryetari i saj aktual dhe në veçanti mbas zgjedhjeve të 2009-s është kundërthënëse. Cilin model zgjedhje do të preferojnë, do të vendosin të adoptojnë socialistët, është edhe për ju që investigoni se një gazetarë, është ende e panjohur. Zoti Mami, por ky ambiguitet nuk i vlen gjë vendit. Nuk i vlen. As ambiguitetin vetë nuk i vlen vendit. Çështja e imuniteteve ka rëndësinë e saj. Ju fola pak më përpara për aspektin e kompromisit apo të procedurës. Çfarë ka ndodhur në Shqipëri? Në Shqipëri nuk po hym që nga 1990-a
që dasit e thella sociale, politike, persekutimet e ashpra, varfëria e thellë, etjerë etjerë, e shtonin tensionin social. E polarizonin, shoqërinë. E polarizonin, dhe për hirë të vërtetës, gjendja ka ardhur duke përmirësuar ndjeshëm. Por nga viti 2009, ne shohim përpjekje artificiale për ta minuar këtë nivel e ndë jo të kënaqshëm të harmonisë sociale. Sa ishte edhe një tentativë Partisë Demokratike për ta përqendruar pushtetin. Pikrisht e kundërta. Atëherë, nuk po flasim për përqendrim pushtetit këtu. Sepse pushtet as për dënuar, as për të ndjekur, për të persekutuar në rrugë ligjore, nuk ka Partia Demokratike. Ka ligji i shtetit dhe kanë gjykatat dhe prokurori i përgjithshëm. Atëherë, po them edhe një herë, është shumë i rëndësishëm, problemi jonë themelor nuk është imunitetin vetë vete. Problemi jonë themelor është që do t'i bindemi ne ligjit një, do t'i bindemi ne regulave demokratike, fituesit në zgjedhje e kështu me radhë, apo do të qëndrojmë në pozita konfliktuale. Dhe gjithë ky, sensi gjithë atyre që po i quajmë në thonjë qak kushtëzime, që janë me 3-5, nuk e kanë vlerën themelore në mendimin tim. Kanë një vlerë substanciale, e kanë pa diskutushme. Po kanë një vlerë të shtuar që rrisin, detyrojnë të rritet bashkëpunimi midis partive politike aq i nevojshëm në Shqipëri. Dhe situatat ambigue, presionet pa sens, nuk bëjnë gjë tjetër, vetëm se tregojnë se kjo parti është e papjekur. Dhe nuk e ndim... Se mos të transferohet kjo filozofi edhe në zgjedhjen e krerëve të institucioneve përvarura. Absolutisht është e zhvendosur. Apo përmbyllim fazën e fundit të reformës elektorale me komisionin e rizgjedhor? Qëndrorë zgjedhor. Po pra. A vendosi avokatin e popullit që partia demokratike dhe partit e tjera, po themi, pra majoransa, që të votoj propozimin që do të vindhe nga Partia Socialiste. Por që të ndodhë nesër me prokurorin? Prokurorin do të zgjidhet në rrugë... Me kërët e gjukatë? Prokurorin zgjidhet në rrugë kushtetuse. Zotë imami, jemi njësë mjëri kushtetuse. Qëfar mund dodi me prokurorin? Qëfar mund dodi me prokurorin? Ka dhe një debat në lidhje me prokurorin, nëse do t'i deri në nëntor apo deri në maj mandati ti. Su zotë i Wolfart ka dalë një deklarat publike, është prerë se në basë ndryshime kushtetuse të ako në maj, ka një qëndrim nga majoranca për nëntorin. Ju si njënë se kushtetuse, s'keni një... Dhe mirë, mund t'jap një, me qënë se kjo është qështje që sa po ka dalë, një fësë si mendim krecisht personal është që spari zonja prokurore për gjithshme nuk është zgjedhur në 2008, por është zgjedhur në 2007. Dhe qëllimi i ligjvëndësit në këtë rasë kuvëndit Shqipërisë me ndryshimi kushtetues për të vendosur një mandat ka qenë për ta limituar në 5 vjetë. Që dhe thotë që mbi 5 vjetë nuk ka qenë qëllimi i ligjvëndësit. Dhe për më tepër, ligjvëndësit në rastet tila bën klauzolat posaçme ku thotë që mandati i sotën shkon dhe kaq. Kur nuk ka klauzola, respektohet ky vendim. Duke marë parasysh faktin që në Shqipëri u interpretua neni i vjetër kushtetues në një mënyrë për mua, për gjithë se neni kushtetues në fakt ka qenë ambig, për shkak se lufta me disë dy koncepteve të ndryshme ka qenë ashpër. Dhe u interpretua që mandati i prokurorit përgjithshëm është një mandat i pandërprerëshëm, apo një mandat për jetë. Dhe duhet që vetëm në qofë se vdes, ose në qofë se shkel me dyja këmbët kushtetutën, atëre mund të ndërpërgjët. Ndërkoj që akuza është pjesë e ekzekutivit. Akuza. Organi akuzës është pjesë e ekzekutivit. Me gjitha dhe, duke u mbështetur në një lojt, në një farë lojt tradite kontinentale, u gjetë një ekuilibër që të shkojmë drejt kufizimit mandatit të paktën. Dhe qëllimi i ligjvëndësit ka qenë pikrisht që të kufizohet mandati në 5 vjetë. Këto janë argumenta që duen shqyrtuar. Është një qështje kushtetuese që sa po është hapur. I da kom politikës të shprejt për të qështje apo për të konstitucionalistë, juristë?
Tek fundit partitë politike janë ato që marrin vendime, sigurisht që duhet konsultuar, dhe prandaj po them që është një çështje konstitucionale, duhet konsultuar, patjetër duhet arritur mendimi, dhe detyra e mediave është pikërisht kjo, ballafaqojnë mendime në mënyrë që publiku të mund të arsyetojë, ta kuptojë çështjen, po kështu edhe ne politikanët të mund të thellojmë më shumë në argument. Janë shumë të rëndësishme këto procese në zgjedhjen e kryetarit ose liderit, shefit kryesor të organit akuzës, nesër të krerëve të gjykatave, për vetë konceptin që Republika ka sot në Shqipëri. Opozita rreket nga fillimi dhe deri në fund ta paraqesë një moment ku pushteti është përqendruar i gjithë në njërin dorë. Pavarësisht se majoranca më tonë të kundërtën dhe e konsideron këtë si një republikë kushtetuese në thelbin e saj. Absolutisht, po është. Mendoni që mund t'ju kthehet si bumerang në zgjedhjet e 2018-së? Është një, është pra një perceptim në publik për një përqendrim kaq të madh pushteti. Spari nuk ka përqendrim kaq të madh pushteti. Siç e mëton opozita. Çdo kush që shkon në një detyrë, shkon për të zbatuar ligjin dhe jep llogari. Edhe pse zgjidhet më shumë të thjesht, votash. Sigurisht. Vetëm nga një forcë politike. Sigurisht. Sigurisht. Ka sistemi garanci të mjaftueshme për të garantuar një sjellje me integritet dhe të pavarur. Kur flasim për një sistem konstitucional, nuk flasim thjesht për një sistem që ka kushtetutë. Kushtetut kishte edhe Republika Socialiste Popullore e Shqipërisë. Por, fakti që kishte një kushtetut nuk e bënte një rend konstitucional. Të rëndësishme janë principet në bazën e cilave ajo ngrihet, që të jenë të mbështetura tek vota e lirë e përgjithshme, periodike etj. Etj. Që të jetë një kushtetut e cila mbron të drejtat e një procesit të drejtat politike, të drejtat e procesit, të drejtat tjera që janë të lidhur me pronën, familje e tjera e tjera. Dhe ku balanca në tërsi institucioneve të qojë në autonomin e vendimarjes të tyre. Dhe çdo përpjekje për ta banalizuar dhe për të thënë, sigurisht që kush është majorancë, do të zbatoj ligjin. A mundet majoranca të thotë që jo, unë nuk dua ta zgjedh, zgjidheni ju me pakicë votash, po themi një antar gjykatës lart. Mandej, mos harrojmë. Spari ka çeqe dhe balanca. Është janë propozime të presidentit të Republikës. Në konsensus edhe në konsultim, dhe siç e ka thënë gjykata kushtetuese, në konsultim. Pra, nuk është që Partia Demokratike do bëjë një mbledhje të biros, edhe biroja do të marrë vendimin që filani do të shkojë antari gjykatës kushtetuese, edhe fistuku do të bëhet prokurori i përgjithshëm. Kështu që ky banalizim dhe një ky koncept që është një koncept tipik leninist për shtetin, si një aparat dhune, duke perceptuar shtetin si aparat dhune. Unë perceptoj që ti po ngri një aparat dhune kundër meje, po ngrenë fantazmat e së shkuarës nga aktorë që ishin, tashti i përjetojnë në mënyrë mazoiste. Kjo është e gjitha. Zotë Imami, dhe një moment të fundit, mbeten të rëndësishme si diskutimi për statusin, diskutimi nesër për prokurorin e përgjithshëm, edhe për klimën me cilën do të hymë në zgjedhjet e përgjithshme të vitit 2013. Pa hyrë një analize, sepse ka kohë për të marrë Partia Demokratike me këtë çështje, por në raport me të djathtën dhe hyrja në politik të dy forcave të reja që mëtojnë të marrin vota brenda saj. Brenda kujt? Brenda, le të themi, rezervuarit të së djathtës shqiptare. Referohem Frymës së Re Demokratike drejtuar nga ish presidenti Topi apo edhe Aleancës Kuqezi. Shihni një rrezik? E para nuk duket se ka dy parti që mtojnë në këtë drejtim. Ndofta njëra prej tyre edhe mund të mtojë. Besoj që nuk shohim një rrezik në atë sens. E kam thënë edhe herë tjetër. Ka të pakënaqur, pas 8 vitesh pushteti. Gjithmonë pushteti prodhon knaqësi dhe pak knaqësi. Këtë e ka thënë Jeremy Bentham. Do më thënë, si pas konceptit ti, duhet që pushteti të përdoj të miren apo dobin më të madhe të mundshme. Gjithmonë, çdo lloj qeverie përdojnë në përmjet akteve të saj. Aqë më tepër që qeverit në shekullin e 20 e këte shpesh kanë edhe një qasje pozitiviste për të reguluar, jo thjesht për të garantuar, po edhe për të reguluar. Për më tepër një vënd që
nuk është pa probleme, me gjithë se zhvillimi i tij këto vite të fundit është i jashtëzakonshëm, i pabesueshëm. Kush mund të besonte në vitin 2003 që Shqipëria do të kishte 4 herë më të lartë ritmin e zhvillimit se sa vendet e tjera të rajonit? Por që është dhe rrezikuar në kontekstin e zhvillimeve rajonale dhe evropiane. Absolutisht, zhvillimet rajonale, Greqia, Italia, ndonjë vend tjetër jo i parëndësishëm në Ballkan, bëjnë presion. Fakti që Shqipëria jo vetëm mbijeton, nuk ka ato shifra 10-12% që do kishim dëshirë ne të kishte zhvillimit, por jo vetëm mbijeton, po ka një rritje të konsiderueshme, është për të vlerësuar. Është për të vlerësuar. Kështu që në këtë kanalizim të partnerësisë nuk beson se mund të ketë kapital politik për të hedhur Partinë Demokratike. Këto 4 vjet janë bërë gjëra, jo vetëm 4 të tjerët ikën. Diskutojmë për 4 të tjerët. I gjykon historia, nuk i gjykon zgjedhësi. 4 vjetët e para. Në këto 4 vjet janë bërë gjëra jashtëzakonisht të rëndësishme. Nuk ka nevojë tani të përmend të gjitha programet, sepse do të vi dita që ne do të tregojmë. Do të jetë ky bilanc, pra ne themi që në zgjedhjet 2013-s që do të shohim, do të jetë bilanci, do të jetë programi dhe do të jetë energjia e Partisë Demokratike, e cila nuk po shterr, nuk do shterrë. Zoti Imame, nuk më mbetet gjë tjetër veç se t'ju falenderoj për prezencën në studio, për këtë intervistë e cila bëhet në hyrje të një sezoni të ri politik, për çështje të tjera që do të lidhen me digesterin tuaj, shpresoj të kemi një të mirë kuptim për t'ju patur në studio, siç kam patur edhe për gjithë sezoneve të kaluara. Faleminderit. Punë të mbarë.